Dekord, 6.000 rreth 6.000 votues janë me karta identitetit të skaduara, pra nuk mund të ushtrojnë të drejtën e votës. Mendon që kjo shifër, ne nuk e dim se sa do të jetë pjesëmarrja në votime dhe nuk e dim se sa votues do të jenë nga këta 23.000 që kanë të drejtën e votës në IMAR, por ne po shohim një trend rritje të pjesëmarrjes në votime. Mendon që mund të jetë një kauz e nesërme e forcës që nuk do fitojë pa mundësia e votimit të tyre? 6.000 votues janë rreth 25% numrit të përgjithshëm të zgjedhjeve, që është një numër shumë i madh. Kartat e tyre jashtë funksioni janë konstatuar nga institucionet shtetërore dhe nuk janë konstatuar të gjitha nga individi që ka shkuar te qendra e votimit dhe më pas ka rezultuar që është kartën jashtë funksioni. Kjo do të thotë që këta 6.000 njerëz me karta identiteti të skaduar nuk është janë të gjithë aktualisht sot në Himar dhe nuk do votojnë dot. Shumë për tyre mund të mos jenë fare në këto sot në qytetin e tyre, por gjithsesi janë me kartë të skaduara. Ky është një problem. Do duhej të ishte adresuar së pari nga vetë. Derisa se adresojnë palët nuk e kanë adresuar fare këtë problem. Do duhej vetë qytetarët të kenë përgjegjësinë e tyre për të patë një dokument identifikimi të ligjshëm, sepse për të votuar votohet me kartë identiteti dhe me pasaportë. Nëse nuk ke asnjërin prej këtyre dokumentave funksional, atëherë unë mendoj që s'mund të kryesh veprimet të tjera, sepse karta e identitetit nuk shërben vetëm për të votuar. Karta e identitetit shërben për çdo lloj veprime që ti të bësh. Do shkosh në bankë, do shkosh marrësh një shërbim në bashki, në gjendje civile, kudo ku të shkosh, nëse nuk paraqit kartën e identitetit, nuk merr shërbime. E kuptoj. Kështu që çdo qytetar do duhej që të ishte angazhuar paraprakisht për këtë punë, por edhe vetë partitë politike. Qeveria duhet të nxjerrte një akt normativ që ata me kartë të tjera se kanë dorë. Kjo është që mbetet pastaj në vlerësim të qeverisë. Mund ta kishte nxjerr, nuk është hera e parë që ndodhte. Nëse nuk e nxjerr, nuk mund ta akuzosh sepse nuk e nxori, por partitë politike gjatë ditëve të fushatës do duhet të ishin qenë më të vëmendshme që të informonin paraprakisht ata që ata i quajnë votues të tyre, nëse i kanë apo ja dokumentat të aktiv. E kuptoj. Pasi nuk mund të shkohet, fushata nuk është vetëm thjesht të bësh njerëz për vete, për t'i bindur që të votojnë për ty, për parë u interesuar për mundësinë e ushtrimit drejtës votës. Kështu që në këtë drejtim edhe mund të zgjidhej, por nëse qeveria ka zgjedhur të mos e shtyj afatin e përdorimit të këtyre dokumentave identifikimit, nuk mund t'i akuzosh sepse në fund askush nuk mund të thotë dot sot që atë numri më i madh i atyre që s'kan karta janë të opozitës dhe numri më i vogël janë majorancës. E qartë, mentor. Nëse po. Jo, dhe nëse kjo pasoj në vijim të pyetjes tuaj do kthehet një lloj kauze nesër nëse opozita ta zënë do të humbë zgjedhjet, do thotë që shumë njerëz nuk votuan dot. Besoj që është një përpjekje për të sfikuar humbjen, por unë nuk do ta shikoja në mënyrë të tillë. Në fund çdo qytetar do të ketë përgjegjësinë dhe përgjegjësinë e tij për atë që ka.